Në fillimin e surës Al-Muzzammil, Allahu lartuar thot, O ti imbuluar, imbuluar me roba, qohu dhe fal namaz natën. Fal namaz gjysmën e natës, ose më pak se gjysma, më pak se gjysma, një treta e natës. Ose fal namaz diçka më shumë se gjysma e natës, 2/3 e natës. Kështu kuptohet nga ajeti. Au zid alejhi wa rattili l-Qur'ane tartila. Dhe lexoje Kur'anin me tartil. Me tartil do më thënë nga dal. Qartë. Kur e lexon Kur'anin nga dal edhe qartë, duke i nxjerr mirë shkrojat, duke u dhënë hakun shkronjave, kjo të ndihmon për ta kuptuar më mirë Kur'anin, për të menduar më shumë mbi ajetet e Kur'anit madhërueshëm. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam Kur'anin e lexonte qartë, shkoqur, jo me shpejtësi. Prandaj Aisha radhiyallahu anha ka treguar, thot, kjane jakra u surete fe jurattiluha, hatta te kune atuale min atuale min ha. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam e lexonte një sure nga dal, e lexonte suren nga dal, asha aq nga dal, e aqart, sa që surja dilte më gjatë se një sure tjetër që ishte më gjatë se ajo. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu thot, kanet qiraatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam madden. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur lexonte bënte zjatje, do në zjaste vendet ku ka zjatje. Për shembull lexonte Bismillahirrahmanirrahim dhe zjaste Bismillahirrahmanirrahim. Kështu ka sqaruar, pra zjaste Bismillahi, zjaste Arrahmani, zjaste Arrahim. Ibn Ebi Mulejke ka pyetur Ummu Salama është njëra nga nënat e besimtarve, një nga bashortet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra Ibn Ebi Mulejke që është tabiin e ka pyetur nënën e besimtarve. I ka thënë si lexonte i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ajo ka thënë Profeti sallallahu alaihi wasallam ndalej në mbarim të ajeteve. Lexonte Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim. Pra ndalej në krye të çdo ajeti. Një burr i thotë Abdullah ibn Mes'udit radhiyallahu anhu, i thot këtë natë kam lexuar suret Al-Mufassal. Qara'tu al-laylata Al-Mufassal, suret Al-Mufassal. Suret Mufassal fillojnë nga surja Qaf dhe mbarojnë me surën An-Nas. Suret e fundit Kur'anit që fillojnë nga surja Qaf e deri në fund. Ibn Mesud radhiyallahu anhu i thot, e hedhen ke hedhi shi'r, i thot, si ke lexuar ka shpejt, si lexohen vargjet e poezis, ke lexuar ka shpejt, si të lexohen vargjet e poezis, pra nuk bon me lexu ka shpejt, ta lexosh Kur'anin sigur se po lexon një poem, një vjersh, Kur'ani lexohet qartë, bukur, sakt, duke zjatur zërin aty ku ka zjatje.
Pastaj ka thënë Ibnu Mesud radhiyallahu anhu thot: "Walaqad alimtu an-nadha'ir allati kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yaqrinu baynaha." قال فيقرأ السورتين في الركعة. ثوت ابن مسعود رضي الله عنه ثوت انه يديث ذات السورة تنجاش من نيرا تيترين في سورة مفصل تتسيلة البروفيتي لزون تباشك دي سورة باشك ن نيركات البروفيتي صلى الله عليه وسلم نيركات لزون تدي سورة في كتير سورة مفصل نا سورة قاف سورة قاف دايم فوند dy surë me tyre në një rekat. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lejse minna men lem yataghanna bil Qur'an." Nuk është prej nesh ai që nuk e këndon Kur'anin. Së shprej nesh thot. Domthon duhet ta këndojmë Kur'anin. Në hadith tjetër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasana yazidu al-Qur'ana husna." Thot: "Zbukurojeni Kur'anin me zërat tuaj, se zëri i bukur ja shton bukurinë Kur'anit." Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma adhina Allahu li shay'in ka adhanihi li nabiyyin hasana as-sawti yataghanna bil Qur'an." Ka thënë Allahu nuk dëgjon diçka me aq kushtim sa dëgjon zërin e një profeti i cili me zot bukur lexon fjalën e Zotit, lexon Kur'anin, fjalën e Zotit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka djuar Abdullah ibn Mas'udin ose ka djuar Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu një natë ose një herë duke lexuar Kur'an. Po Ibn Ebu Musa al-Ash'ari kishte zot bukur dhe po lexonte shumë bukur. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thot për ta, thot: "Laqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Daud." Thot këtë të i është dhënë një nga melodit e Daudit alayhi salatu wassalam. Daudi lexonte shumë bukur. Shumë bukur Teuratin. Dhe thotë i është dhënë një melodi nga meloditë e Daudit alayhi salatu wassalam. Ebu Musa radhiyallahu anhu thot: "Law alimtu ya Rasulullah annaka tasma'u li qira'ati la habbartuhu laka tahbira." Thotë i dërguari i Allahut, sikur ta dija se ti ishe duke dëgjuar leximin tim, këndimin tim, un thot do të kisha kënduar edhe më bukur. Do të kisha kënduar edhe më bukur. Pra këto hadithe të regojnë se është e këshilueshme që Kur'anin ta këndojmë bukur. Edhe veti dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e këndon të shumë bukur Kur'anin. Prandaj në një hadith në ditën e shirimit të Mekës, profeti sallallahu alaihi wasallam po lexon të surën e shirimit, surën Feth. Dhe thot lexuesi, thot po e lexonte bukur dhe me zgjatje, kjo është kuptimi. Qala fa kana yurajjihu. Profeti sallallahu alaihi wasallam e lexonte me zgjatje duke me zë melodik. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka lexuar këtë sure me zë melodik. Por të këndosh me zë melodik nuk do të thotë që të këndojmë siç këndohen këngët me muzikë. Duhet të jetë një zë i natyrshëm dhe prekës, jo zë i shtirur. Njeriu nuk duhet shtiret kur lexon, por të lexojë me zë të natyrshëm dhe në mënyrë prekse. Njeriu duhet dal nga vetja kur lexon Kur'an, duhet dal nga vetja me kuptimin nuk duhet të sjell një zë me domethënë me melodi që nuk janë të natyrshme, që nuk i ka të natyrshme në vetën e vet.
Selefët e këtij umeti nuk e kanë quajtur të saktë që njeriu të mos lexojë natyrshëm kur lexon Kur'anin ose të sjellë domethënë nota, që janë notat muzikore për shemb. Por me lexu me zë të natyrshëm dhe me zë prekës. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: njeriu që lexon më mirë, më bukur Kur'anin, është ai që kur e dëgjon duke lexuar, mendon se ai ja ka frikën Allahut. Hasibtumuhu yakhsha Allahu te baraka ve taala. Mendoni se ai ja ka frikën Allahut subhanahu ve taala. Atëherë nga ajeti del se Kur'anin duhet ta lexojmë sakt, ngadalë, qartë dhe me zë të bukur. Me zë melodik. Por zëri i bukur dhe melodik nuk do thotë që njeriu të sajoj një zë ose një melodi që nuk e ka të natyrshme. Të lexoj ashtu si e ka të natyrshme leximin. Dhe në mënyrë prekse. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të na i bëjë të dobishme këtë që dëgjuam. Elhamdulillahi rabbil alamin.